në kullat në qendër të Tiranës dhe ka thënë se nuk ka favorizuar asnjë biznesmen. Si komentoni këto deklarata? Absolutisht. I kanë gjitha raportet e institucione ndërkombëtare edhe ligjet i katje, edhe korrupsioni legislativ. Ai jo vetëm që ka favorizuar gjithë klientelën e tij me tendera sekret të trupshëm, qesharak, pa fund, me vlerë maksimale, me listat e caktuara nga vetë Edi Rama, por ai ka bërë ligje për biznesmen. Është ligji fusha, po janë edhe një 78 ligje të tjera në parlament që janë për biznesmen të veçantë, që i ka bërë me porosi, si i rroba qepës, ka dhe dëshirë të bëhet kështu stilist në tartme. Ashtu ka bërë ligje. Si që kanë dashur ata, ata kanë shkruar sa duan të fitojnë, edhe ai ua ka plotësuar atë dëshirë. Beleu ka thënë fitoni çik më shumë se sa doni ju, se s'ka problem se shqiptarët i paguajnë këto. Kështu që këto janë faktet më të qarta. Së dyti pse takon në drejtësisë, cilës drejtësi? Edi Rama ka 6 muaj, ka 6 vjet që ka kontrollin e gjithë sistemit të drejtësisë, që nga prokuroria, që nga gjykata, gjithçka tjetër. Kush e beson në këtë vend që vettingun nuk e kontrollon Edi Rama? Kush e beson në këtë vend që kemi një drejtësi të pavarur? Mjafton shikoni vendimin e fundit për çështjen e kopshit të fëmijëve. Shikoni, se unë i prita vetë ata përfaqësuesit aty institucioni parashkollor. Lexoni qëndrimet e palëve, shikoni vendimin dhe do të kuptoni që këtu nuk ka drejtësi, se dhe s'ka se si të ketë drejtësi me Tiranën, drejtësinë do ta vendosi populli i Shqipërisë. Okay, me që jemi të